Heidi Baci është kthyer në kryefjalë në mediat roz, kjo për shkak të raportit me Romeo Veshajn. Pak ditë më parë, aktori festoi ditëlindjen dhe nga ana e Heidit nuk ishte asnjë urim publik, duke shtuar zërat se mes tyre ka një krizë. Ende nuk ka asnjë konfirmim apo mohim se ka ndarje mes çiftit, por ajo që mund të thuhet është se nga ana e Heidit nuk ka pasur asnjë postim. Megjithatë, ata ende vazhdojnë ta ndjekin njëri tjetrin në rrjetet sociale, si dhe fotot që kanë bërë së bashku gjenden në profilet e tyre. Mirë po, dje është publikuar një foto e Heidit teksa ndodhet në ambientet e jashtme të Top Channel. Ajo shfaqet e vetme me një cigare në dorë. Mbase Heidi ndodhet në Top Channel për të biseduar mbi projektin e ri televiziv. Kujtojmë që romanca mes çiftit filloi teksa të dy ata u bën pjesë e reality show Big Brother VIP. Ata u përfolën mjaft nga publiku për marrëdhënien mes tyre, por edhe fituan dashurinë e disa prej tyre.